të mjëcik në ato ujrat e Wajnotit. Pa tjetër. Kledisi! O, bo, bo. Hajde, Kledis! Është radha jote! Mendoj që më... Mirëse erdhe! Ka që do vinte prapë do një këshu! Komplimentet e mija për Lukun, jeni ta më... Bente a më gëtë gjashtë mish për baby! Se këshu e quajmë dhe why not? Ta njësa për ta ditur, se jemi dhe shoqe, të bëft vlaj, s'kam gishtu në këtë muhabet. Ti do ikësh tani? Jo, unë këturi, unë pishë. Turi ti që ta shikosh, ta dëgjosh për sytë e tu, s'qa do the. Oke. Ja të pipak ujë, se ko? Do të nevojite. Letë vazhdojmë me pyetjen e parë. E Nejda, a do e pranoj një të dashur më të vogël se vetja? Jo. Pse? Sepse nuk mendoj që do më plotëson të jetën të cilën unë bëj. Ha, smart answer. Kërën dhe të kretja tjetër. E Nejda, në qëfar gjuhe do të doje që i dashurit të të fliste gjatë seksit? Në qëfar gjuhe? Mua më përqenë të flasë kinesë që për shumë. Jo, mua së përqenë fare. Oke, kërën dhe kretja tjetër. Më përqenë shumë në Shqipë, vla. Ka lezet kur flet njëri unë në Shqipë. Oke. Ndraun. Kalim të këpjetja tjetër, kështë gjë për të në Roza? Jo, jo, absolutisht, jo, unë zdi, fugon asë të gjë. Koko në ndi, Roza, mbyllë i veshët se janë gjërat të pista ka për të. Vazhdojmë. Jam kurios të djeni da, qëfar bën kur lagesh? Thash, apo vazhdojmë të qëndrosh e lagesh? Ku i në gjekë të pëtë për zotin, nuk e mërë vejtë nuk zdi. Po, je, duke pyrë uaj, lagesh parë. Jam e bindur që ti ke gjishtë, Roza. Në fakt, unë thajmë direkt se më kanë thënë që nuk është mirë me nejtë e lagur. Oke, oke, oke. Oke, për ishë në të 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 të